thot njohin nga të parë tonë, mos u brengos. Nëse e hum, apo e ke hum njërin nga prindrit, mos u brengos. Se ai që ishte më i dashur i Allahut, lindi jetim. Dhe në periudhën e fëmijëris e humbi edhe nanën e tij. Mos u brengos. Nëse të vdes ndonjë fëmijë, pejgamberi i Allahut i vdiqën të gjithë fëmijët, duke qenë gjallë. Për pos Fatimës 6 muaj pas tij. Mos u brengos. Nëse dikush të akuzon nder, pejgamberi Allahu të është akuzu nderin në ti, në gruën e ti, Aisha. Mos u brengos. Nëse je thellu në borgjë, se pejgamberi Allahu të vdes i thelluar në borgjë, ku je leku i luftës e ti, ishte hipotek e ndalur të një qefuti. Mos u brengos. Nëse të ngushtohen çështjet materiale të shtëpisë, se pejgamberit Allahut kaloshin 3 muaj apo 2 muaj dhe nuk u dheste zjarrin në shtëpinë e pejgamberit Allahut, jetonin me hurmë dhe ujë. Thot, nëse të shkurorizohet ndonjëna prej vajzëve të tua, mos u brengos. Se kështu pejgamberit Allahut për një ditë ti vajzë e shkurorizohet. Mos u brengos nëse dëbohesh nga vendi yt pa kur një faj, se pejgamberi Allahut është dëbu nga Mekea, vendi më i dashur i tij. Tot mos u brengos nëse nuk të respekton dhe nuk të ndëgjon ai që e don ti fort. Këse pejgamberi Allahut e përjetoi këtë, Ebu Talibi e ndëgjoj Ebu Gjehlin dhe nuk e ndëgjoj pejgamberin. Nëse nënçmohesh, përbuzesh, mos u brengos. Se pejgamberi Allahut është ofendu derisa plehnat e plehu i devës është hedhë mbi kokën e tij. Mos u brengos nëse ke bojkot nga të qertë. Se pejgamberi Allahu 3 vite me radhazi u bojkotua në kampin e Beni Hashim. Nëse ban një dert dhe një gajle në gjermën tonë, mos e ke dert. Se kështu pejgamberi Allahut jeton të i cili kishte dertën më të madhe që njerëz të pranojnë dinin Allahut. Derisa Allahu i thanë Kur'an i Kerim, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, ti a don me mbyt veten tonë pse ata nuk po bëhen musliman. Nëse të përgënjështron dikush dhe nuk ta pranon fjalën, mos u brengos. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ai i cili është përgënjështruar nga populli i tij. Nëse të dhem dhambi, mos u brengos. Se pejgamberit Allahut ju ka thirrë dhëmballët. Pra dëllet të ndërsh, nëse të akuzon dikush me atë që se posedon, mos u brengos. Se pejgamberi Allahut është akuzuan, është i etiketu si falltor, si magjistar dhe i çmendur. E nëse je lodh në ibadet, dije se pejgamberit Allahut ju kanë oj krahët, ju kanë oj kombët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke bën namaz natë. Megjithatë, pejgamberi Allahut me gjithë këtë ishte i lumtur, ishte optimist, nga se e pa gjetë pushimorën e tij kur i thonte Bilalit, erihna biha ya Bilal, na ban që të jemi të lumtur apo të pushojmë në ta, o Bilal, kisht Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra atë të pejgamberi Allahut, nësi e godit një musibet, kujtone pejgamberin Allahut. Dhe më kujtohet i ka majtë një 10 ligjerata sprovat e pejgamberit Allahut prej fëmijërisë deri në vdekje.
nuk ka një njeri që sprovohet me diçka, vetëm se pejgamberi Allahut është provu me ta. Nuk ekziston sprov den ditën e gjikimit, që njeri mund të sprovohet me ta, e pejgamberi Allahut mos ta ketë shijuën këtë sprov. A dini përse? Për shkak se më të sprovuarit janë më të fortit. Ka thonë pejgamberi Allahut, më të sprovuarit janë pejgambert, e pejgamberi më i fort ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata që i përngjajsojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm ne kemi një dallim. Cili janë dallimi? Se ne sprovohemi mirë po ankohemi, kurse pejgamberi Allahut është provu dhe asë një herë nuk është anku. Nuk shumë një sërije, se pejgamberi Allahut është anku, deri sa transmeton Aisha i thotë, ja Rasulullah, a ki përjetu dhe një sprovë më të ronë se sa ditën e Uhudit? Thotë, po, Aisha. Pejgamberi Allahut përgjigjet këtë rast dhe nuk është anku. Ka thonë ditën kur e kam shfaqë Islamin popullit Taifit. Dhe kanë dëbu, e kanë për zonë, e kanë për buzë, e kanë për gjak, deri sa pejgamberi Allahut ngel i dëbuar me Taifit Mekës. As Taif nuk e pranojnë, as Mekasit nuk e lejojnë. Dhe ven një rasti që pejgamberi Allahut të hakmirët, ven një melek që thot pejgamberi Allahut, kur ki melek në tokë nuk ka zbrit vetëm atë ditë nga qieli 4 me urdhat Allahut të qenë nën urdhat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jep selam pejgamberit Allahut dhe i thot, o i dërguari Allahut, Allahu azza wa jall më kalon në disponimin tënd. Nëse dëshiron që ti bashkoj këto dikotra dhe ti përmbysi këtë popull, do të vaj. Qka thot aji cili përjetoj të gjithë sprovët? Qfar mund të thot aji që e bartë të një zemër të qmush me të lartë të madhe? Tha, jo, asesi. Ndoshta në të armën, Allahu Azza wa Jalla ja mundson nga këta të lindin fëmijë që të jenë në dinin Allahut. Optimist pejgamberi Allahut edhe kur ish i dëbuar. Optimist pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ish i përbuzë dhe i nënçmuar. Për këtë arsye, vëllezër të ndershëm, nuk ka mundësi ta bartin këtë din vetëm zemrët e mëdhaja. Nuk ka mundësi që ta përcjellin gjeneratëve të qera vetëm ata që ja dojnë të qerve atë që dojnë për veten e tyre. Allahun e lusmi që Allahu të na ban nga ata të cilët ja dojmë të qerve më të e përsesa atë të mirën, më të e përsesa atë që dojmë për vetën tonë. E nëse ne jena në shërbimin e qerve, s'ka dyshim se Allahu falemderues do tjetë në shërbimin tonë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk u ankua, asë nuk luftoj që të përmenet e ty emni ti. A ka emën si për faqin e tokës pas Allahu që përmendet më shumë se emni Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Wa rafa'na laka dhikrak. A ka emën apo person që quhet salavat më shumë se sa mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? A ka njeri më i lartë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dunjo dhe në ahiret? A ka shkallë më të lartë që jepet dikujt posë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Me çka arriti këtë? Arriti me përpjekje, sakrificë dhe jo ankim.